Ja, fillimisht do të shkoj me formacionet zyrtare të dyja skuadrave në kampin e Ulpianës që janë vendosur me formacionin 4-2-3-1, në por do tjetë Drilon Ajeti, më pas në mbrojt e Gentian Emini, Domagoj Franjic. Në qendër të mesfushës të skuadra e Ulpianës do të luajnë Arti Shala dhe Gzon Qerimi, më pas Via Sulmi do tjetë Sosa Iroge. Iran da Conceição Gonçalves, trimror Selimi dhe në sulmi ventu i vetmuar kapiteni i skuadrës Marsley Cesar Santos. Ndërsa pa humbur kohë, shkojmë edhe me skuadrën e Malishevës me vendosjen në fush, sistemi 4-2-3-1, në por do të jetë Flamur Gashi. Në mbrojtje Gentri Dumani, Dreni Kryeziu, Fidan Gërbeshi dhe Labidot Ibrahimi, në qendër të mesfushës Donard Vitia Grombruçi dhe vjen kombinim mjaft të mirë. Santos kërkoj bashkëpunimin e trimror Selimin, Selimi goditja, pritet kësaj radhe, Santos vazhdon në iniciativa e skuadrës Ulpianës, i Roguesi pa mundësot goditja. Zëmëcimi pari i detyruar, tani Gonçalves, ka ndërhyrje këtu, dhe Mervan Bejtullahu bën me shenë tek pika e barë dhe penaltis. Nga dhoma e varit, ndërhyrja Fidan Gërbeshit. Më në fund niset përgjithësi e madhe për të Santos realizon Marsley Santos për të kaluar në përsi skuadrën Ulpianës 1-0 minuta 20 ndeshës nga pika e bardhi sakt kapiteni skuadrës. Ja shojmë edhe njerë momentin. Në fund e kuptoj Gashi se nga të shkoj topi por me vones. Se nuk pati ko për të reaguar dhe në këtë formë Ulpiana kalon e përsi në minutën e 20. Ani topi lartë i Eminit, goditja me kokë, e pa përshtatshme kjo, nuk përfundon topën në rrjetë çfarë rasti. Niset Santos, goditja e ti përfundon jashtë. Për fundën jashtë, nuk është i sakt kapiteni skuadrës, nuk arrin që ta realizoj golin e 7 në Superligë. Në tjetër portierin, por vete nuk është i sakt në dërgimin e topit në rjetë. Ja, shojmë sa ofër ishte. Gjevdet Shabani dhe Berisha e fitojnë duelin. Shabani goditja ti, për fundën në rjetë. 1-1, shenja njerë goditjen. Në shtyllën e dytë. Atje ku pati vështërsi që të ndalë, pëthuaj se ishte pa mundur nga portieri Ajeti. Vjen tani sinjalizimi, goditja drejt portës, pret kësa e radhe Gashi. Ndete tende rëzik për skuadrën e Ulpianës. Pira, në parën të Shabani, pasim mjafti mirë tani për Bruçin. Bruçi, godet vetë, e penguar kjo. Dhe do tjetë goditje këndi për skuadrën e Malishevës. Fund aksionin nga Dumani. Top shumë i mirë tani për Marko Livere, lëshon portën Ajeti. E shpoton kësa radhe skuadrën e ti. Gonçalves,